Presidenti francez Emmanuel Macron priti sot në Paris kryeministrin e Kosovës Abdullah Hoti, takimi i parë në kuadër të zhvillimeve të kësaj jave, që pritet të shënojnë rifillimin e bisedimeve Kosovë-Serbi me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Përveç një videoregjistrimi të publikuar nga zyra e kryeministrit Hoti deri në përgatitjen e këtij materiali, nuk janë dhënë hollësi rreth takimit të sotëm. Të njëjtën presidenti Macron do të presë në Paris edhe presidentin e Serbisë Aleksandr Vučić. Të premtën, presidenti francez dhe kancelaria gjermane Angela Merkel do të zhvillojnë një videokonferencë me kryeministrin Hoti dhe presidentin serb Vučić, të cilët të dielën në Bruksel do të ulen përballë njëri-tjetrit në takimin e parë mes palëve që nga vjeshta e vitit 2018. Por çfarë mund të pritet nga rifillimi i këtyre bisedimeve? Analistët politik në Kosovë thonë se procesi ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian nuk ka arritur të përmbush synimin kryesor për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve. Jeta Krasniqi nga Instituti Demokratik i Kosovës thotë se problemi qëndron te vendet antare të Bashkimit Evropian që ende nuk e njohin shtetësinë e Kosovës. BE-ja në vetvete ka përfaqësohet nga politika jashtme përbashkët nëpërmjet përfaqësuesit të lartë, por e dim që rol primar dhe kryesor edhe në politikë të jashtme kanë shtetet anëtare. Dhe duke qenë se BE-ja ka ndërlidhur çështjen e bërjes së paqes, ta them ashtu, në mes Kosovës dhe Serbisë, edhe me procesin e zgjerimit dhe ofrimit të perspektives evropiane për këto dy vende, është më së nevojshme që shtetet anëtare të BE-s të japin një mbështetje më të madhe ndaj këtij procesi, që shkon për te vetëm lehtësimit të thjeshtë të procesit apo ofrimit të tryezës së vullnetit të mirë, por të ofron garanca. Zonja Krasniqi tha se ndryshimi i qasjes së shteteve jonjose duhet të bëhet përmes angazhimit më të madh të dy fuqive më të mëdha evropiane, Francës dhe Gjermanisë. Plani për rifillimin e bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian u publikua pak ditë pasi që Prokuroria e Posaçme për Kosovën me Selina Hag publikoi njoftimin për ngritjen e akuzave ende të pakonfirmuara ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetarit të Partisë Demokratike Kadri Veseli si të dyshuar për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte. Publikimi i akuzave u bë në prag të takimit Kosovë-Serbi në shtëpinë e bardhë që planifikohej të mbahej më 27 qershor, me ndërmjetësimin e ambasadorit Richard Grenell, i dërguar i posaçëm i presidentit Donald Trump për bisedimet e paqes Kosovë-Serbi. Ambasadori Grenell paralajmëroi se së shpejti do të caktohet një datë e re e takimit. Arton Demhasaj nga organizata QOHU thotë se në fakt procesi i bisedimeve më lehtë mund të përmbyllet në Washington. Pra gjitha marrëveshjet që janë arritë në Bruksel, pjesa më e madhe e tyre nuk implementohen dhe nuk zbatohen dhe nuk ka presion nga Bashkimi Evropian që ato marrëveshje të implementohen dhe të zbatohen. Kjo për arsye sepse në Bruksel pra nuk vendos vetëm një qendër, pa aty janë 27 vende anëtare që kush më shumë e kush më pak ka ndikim në vendimarrje dhe kjo e bën shumë më të pa si themi më të pafavorshme Brukselin për dialog pikërisht për shkak të kësaj. Pra Washingtoni ka dozën e presionit shumë më të madhe edhe mund ta përdor atë edhe mund t'i obligojë shtetet që të respektojnë çfarë do marrëveshje që del nga dialogu. Po një gjë është më së qartë që duhet të ketë një bashkëndrim dhe një mbështetje të SBA-va për këtë proces. Veçanërisht duke parë që vetë BE-ja është e ndarë rreth pozicionit të saj kundrejt Kosovës dhe duke ditur dhe historikun e zhvillimeve të gjitha proceseve negociatore në me cilave Kosova dhe Serbia ka kaluar. Pa SBA është të vështirë të shihet se si mund të arrijmë edhe në antarësimin e OKB që është qëllimi i Kosovës. Vëzhguesit thonë se zhvillimet e fundit pasqyrojnë mungesën e një bashkërendimi transatlantik rreth Kosovës dhe publikimi i akuzave në prag të takimit në shtëpinë e bardhë ishte goditje ndaj nismës amerikane për rifillimin e bisedimeve. Bisedimet Kosovë-Serbi të ndërmjetësuara nga BE-ja që filluan në vitin 2011 siguruan një varg marrëveshjesh, pjesa më e madhe të cilave nuk janë zbatuar deri tani. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.